Këto ditë me vatrat e zjarrit, kryesisht në jug të vendit, në Gjirokastër apo Delvin, i monitoron si në terren ashtu edhe nga Drejtoria Qendrore në Tiranë, drejtori i Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile Haki Çako. Për MCN ai thotë se janë raportuar në vetëm 24 orë 14 vatra zjarri, prej të cilave 3 janë ende aktive, ndërsa ndodhemi në pikun e rrezikshmërisë për zjarret. Këto vatra, më saktë, aktualisht janë aktive në zonën e bashkisë së Delvinës, një vatër gjithashtu, e cila është e lidhur me përmasat që ka pasur ky zjarr, pothuajse në të gjithë bashkinë e Dropullit, vatra zjarri në qarkun e Dibrës, në një zonë pyjore. Jemi në kontakt edhe me prefekturën dhe me bashkinë e Dibrës, të Klosit, të qarkut të Dibrës. Punojnës zjarfiks kanë pasur dëmtime. Një punojnës zjarfiks i përmetit psojdjegjet shkallës parë. Deri tani janë përshkruar masivisht mbi 20.000 hektarë, dhe më thënë, që kryesisht kanë qenë kulota. Jemi në një moment piku, kulmin e korrikut ose të kulmin e verës, çka e bën të domosdoshme edhe reagimin. Për shuarjen e zjarreve në ndim ka ardhur edhe mekanizmi europian, duke ofruar kryesisht ndim nga ajri, ndërsa për Çakon zjarrvënia e qëllimshme vijon të mbetet shqetësuese. Kemi kërkuar nga ERCS-ja, që është qendra për koordinim dhe ndërveprim e Bruxellit për emergjencat civile, disa herë dhe na është gjendur mundësia e mbështetjes me nga ajri, kryesisht me avion të ndryshëm, të cilët janë vënë në dispozicion nga partnerët, nga miqtan grek. Më njëherë, fal thirrjes dhe koordinimit me ERCS-n, zjarret në shumicën e rasteve janë të qëllimshme, ose më saktë janë produkt i dorës së njeriu, që nuk do desha të thoja me natyrë kriminale, por nuk përjashtojnë dhe raste të tilla. Pavarësisht situatës, kapacitetet për të ndërhyrë në raste zjarrësh masive nuk janë të mjaftueshme, qoftë i përket mjeteve apo edhe burimeve njerëzore. Për ndërhyrjen nga ajri, në dispozicion janë vetëm 2 helikopterë, pasi 2 të tjerë janë ende jashtë funksionit. Kjo është domosdoshmëri, rritja e kapaciteteve teknike të vepruarit për menaxhimin e zjarreve. Si fatkeqësi, kemi në dispozicion helikopter Cougar të destinuar për fikjen e zjarreve, por sigurisht edhe ato janë mjete, ashtu sikurse çdo mjet tjetër kërkon kohën e vet të remontit, të mbajtjes në gatishmëri. Forcat armatosura kanë në dispozicion të deklaruar si kapacitet për menaxhimin e emergjencave civile 4 helikopter. 2 janë në dispozicion aktiv dhe 2 mbeten gjithmonë në remont. Referimet për temperatura të larta edhe në ditët në vijim mbajnë ende të rrezikshme situatën për hapjen e vatrave të reja të zjarreve.